Në nismën e rëndësishme kombëtare të zhvillimit profesional të organizuar nga Shkolla e Drejtorëve, Drejtoresha e Kopshtit nr. 2 në Kukës ka prezantuar projektin e saj me temë Hapësira ime multifunksionale. Gjatë prezantimit, Drejtoresha Lumet Sara ka shpjeguar konceptin e këtij projekti. Projekti është Hapësira ime multifunksionale. Ky projekt u nis në kuadër të trajnimit përgatitor për drejtues të arsimit parashkollor dhe kryesisht ka si qëllim digitalizimin, partneritetin dhe zhvillimin profesional të mësuesit në arsimin parashkollor. Falë mbështetjes shumë të madhe të stafit dhe punës së tyre të palodhur, mbështetjes së prindërve dhe Bashkisë Kukës, kemi arritur të finalizojmë një projekt i cili është shumë koherent, modern dhe që përmban 3 shtyllat kryesore të zhvillimit të arsimit parashkollor në Shqipëri. Sipas drejtoreshës, bashkëpunimi me fëmijët ka qenë mjaft i kënaqshëm. Bashkëpunimi me fëmijët ka qenë shumë i mirë, shumë i këndshëm. Aty kanë mundësi të shpalosin librin digjital, librin aktual. Ideja është që fëmijët të largohen nga telefonat, nga pjesët digjitale të shëndetshme. Në përfundim, ajo shprehu bindjen se ky projekt do të ketë ndikim të drejtë në cilësinë e edukimit parashkollor dhe në krijimin e një kopshti më të hapur, më bashkëpunues dhe më afër nevojave të fëmijëve.